E dini, kam ca vitën bisupe, njihja Adem Demaçin, më pëlqente të flisja me të, ishte bashkëbisedues shumë interesant, edhe pse kishte një fat tragjik dhe të trisht, më duket se ka kaluar 27 vite në Jugoslavi, a i ka besuar gjithmonë se serbët dhe shqiptarët mund të jenë miqë të ngushtë në Balkan, kur ma tha për herë të parë u habita pak, por a i e beson të vërtet këtë, dua të them, unë jam psikolog, s'duhet ta harroni, nuk ka urrejtje të përjetëshme, nuk ka kuptim. Për shembull, nëse shikoni filmat amerikan nga lufta e dytë botërore, aty japonezët janë përbindësha, po i vrasin njerëzit e bardhë, po përdhunojnë. Tani, pas luftës, amerikanët i shohin japonezët si shokët më të mirë në Azi, prandaj këto stereotipe mund të ndryshojnë shumë shpejt, sa po të ndryshojnë edhe situatat politike. Jemi vend e fqinje, mendoj se popujt në rajonin tonë, për pos fërkimeve, jemi goxha të ngjashëm, sa po të kenë një të ardhme më evropiane, mendoj se të gjithë do ta kenë, këto stereotipa do të ndryshojnë. Sa po njerëzit të fillojnë të udhëtojnë, njoh shumë serb që kanë qenë në bregdetin e njohur shqiptar, dhe kur kthehen më thonë, njerëzit janë shumë të sjellshëm. U them çfarë prisje? Sigurisht që shqiptarët janë të sjellshëm, të gjithë ballkanasit janë të sjellshëm. And they come back and tell me, oh, people are so polite. I said, what did you expect? Of course Albanians are polite. Everybody in Balkans is polite. Po, me të huajt, thonë që s'është vetëm një bregdet i bukur, por edhe njerëzit janë shumë të mirë, shumë miqësor. Sa po njerëzit të fillojnë të udhëtojnë, sa po të kemi lider të ndryshëm, do të ndryshoj shumë shpejt situata.